Shkolla Jorgji Dilo ka kremtuar 60 vjetorin e krijimit të saj në një ceremoni ku morën pjesë zyrtar figura të shquara të arsimit ndër vite, nxënës e ish nxënës, për të kujtuar momentet historike nëpër të cilat ka kaluar rrugtimi i kësaj shkolle, por mbi të gjitha, për të festuar arritjet e saj në misionin aq të rëndësishëm të edukimit të brezave. Në këtë datë të shënuar sot çdo elbasanas është ndjer pak Jorgji Dilas, pasi çdo kush e gjen një lidhje me shkollën e cila ka nxjerr breza të tërë profesionistësh, të cilët kontribuojnë në fusha të ndryshme. Një mirëseardhje kam edhe për ish drejtuesit e kësaj shkolle që sot janë këtu mes nesh, për ish mësuesit që kanë lënë gjurm të thellë në shkollën Jorgji Dilo. Një mirëseardhje për ish nxënësit, siç e përcaktova pak më përpara, që janë gjurma, janë lavdia dhe krenaria e shkollës Jorgji Dilo. Një mirëseardhje edhe për prindrit e shkollës, pa të cilët ne nuk bëjmë dot asnjë gjë. Dhe një mirëseardhje, ndosht ato janë në fakt pjesë e shkollës, por unë dua t'i falenderoj, janë mësuesit e shkollës, nxënësit e shkollës, që kanë punuar me kaq përkushtim që ky aktivitet të jetë kaq madhështor. Ky përvjetor i 60, shkollën Jorgji Dilo e ka gjetur me një infrastrukturë tërësisht të transformuar, me kushte moderne dhe një godinë e cila i bën nderë qytetit të arsimit. Shumë e kënaqur që të përfaqësoj sot Bashkinë Elbasan dhe t'ju përcjell urimet më të mira nga kryetari i bashkisë në këtë event kaq të rëndësishëm për këtë shkollë. Shkolla Jorgji Dilo është një shkollë me shumë tradita, një shkollë e cila edukon breza. Kimi breza në nivelin arsimor, në nivel nërësh, por edhe në nivel sportiv, janë një nga sfidat më të mëdhaja që shërisë tonë për të sjellë një brez të ardhmes që do të shërbejë vendin në mënyrën më të mirë. E lumtur të jem pjesë e këtij aktiviteti, të kuruar me kaq shumë dashuri e përkujdesje për gëzime organizatorve. Por njëkohësisht jam emocionuar sepse hapat e parë të edukimit tim në Kopësht unë i kam hedhur në ambientet e kësaj shkolle. Kështu që dhe unë ndjehem pak Jorgji Dilase. Ndryshimi, sikurse përmendi dhe prefektja i shkollës, nuk është vetëm në infrastrukturë. Unë dua të vë në dijen tuaj dhe të nxënësve që jetojnë çdo ditë prezencën e kabinetit dentar, një përkujdesje e shtuar në shëndetin oral të nxënësve. 60 vjet Jorgji Dilo është pjesë e sagës Elbasani Arsimdashës, e ne të gjithë jemi krenar për këtë. Ish nxënës, ish mësues dhe dashamirës të arsimit, përshëndetën për vjetorin e shkollës Jorgji Dilo, duke ndarë kujtimet e tyre që lidhen me edukimin mbi gjysmë shekullit të kësaj shkolle. Unë sot e dashuria jam ulur këtu, por në fakt nuk kam asnjë merit për qenë aty, sepse gjithë merita e shkollë ish mësuesve të mi, me në krye Xhanita Vlaznakaj, dhe po ashtu shonë si se një gjëllushe, Luqi, e cila me shumë pasion më ka edukuar që për këto valë dhe këngë ka ishtë bukra, nga ku unë ka marë frymëzimin dhe të gjithë ndjesinë për vazhduar pasionet e mia dhe për të shndruar në profesion. Në fakt, Jorgji Dilo, pikërisht në nërbite këtë ka bërë. Falë pozicionit geografik që ka, ka dashur që të mund dhe kam ledhur fëmit që i përkisnin në temi nagjeve të ndryshme, familje të ndryshme, por këtu, të kësa hynin të kë ajo derë në shkollë në vitet në njetë, ashtu me partë, por brënda me shumë dhije, me dhije në përkushtim dhe me dashurit të rarë, të cilën unë e të shëkova nga ime gjyshe, në gjare shqera, cilë e ka qënë dhe temi edhe mësuesja e parë e shumë për personaliteteve që do të sot këtu, e mi Europi është një rrëtë në tyre dhe më në përshëndes. Dhe pashtu me joni të përcjell edhe një urim nga ime më, e cila me shumë sakrifica ka edukuar, si kundër dhe shumë kolegët e saj, brezat të tërë dhe sot janë figurat të shuara, edhe me emocion marë sigurisht të gjithë dhe kemi atë bekim të atyre ishë nxënësve dhe sigurisht privilegjit e kam në familje një nga ishë nxënësit ka qënë kryetari i bashkisë, ishë kryetari i bashkisë Zoti Qesim Sentini, sot jam shoqëruar nga vajzat Ina Sentini, është pedagogi në fakultetin e ekonomikut dhe
si po ishte tradita e Elbasanëve, Ardajsëve vazhdon. Unë kam filluar të shkoj në ato vite kur sapo ishte hapur dhe këtu përmend nga reportazhi dhe nuk dua të përsëris të gjitha ato fjalë që u tha, kanë qenë me të vërtetë një plejadë mësuesish që kanë lëndur në arsimin jo vetëm të pasanit, por edhe të arsimit kombëtar. Unë për kasat i brezit, jam një individ sot këtu, por moralisht përfaqësoj të gjithë brezit që me krenari ne gjumëm i nxënës të shkollës në Gjidino dhe unë kam patur fatin që të shkollohen në tre shkollat më të mira të pasanit asaj kohë. Në shkollën pushtrimore ku ishte pranë shkollës pedagogjike të asaj kohë, në shkollën në Gjidino dhe si gjimnazis në shkollën të Askar Toki. Urime dhe suksese. Uroj që këtë sukses me vazhdu të nërvite dhe pa dyshim në këtë rukëtim të përgëzimeve të punës e falonur të zonjave të ndëruar aktu, duat përshëndese dhe mikun e Kosovës, profesorin Bardër Musaj, i cili është dhe aset i rëndësishëm në zbatimin e fjan programeve dhe teksteve shkollore ndër dy shteteve Kosovë dhe Shqipëri. 60 vite janë rrugtimi dhjetra e dhjetra brezave, të cilët sot janë mirë njohës për dijet, kulturën dhe brumosjen e tyre pikërisht në bankat e kësaj shkolle. Emri shkollës Gjorgji Dilo qëndron me krenari mes emrave të shumë shkollave në Elbasan, që edukimin e brezave e kanë pasur dhe e kanë misionin e tyre të shenjtë. Në këtë përvjetor, nxënës e mësues kishin përgatitur një koncert të bukur festiv.